ish ndimësi sekretarit amerikan të shtetit Daniel Fried, ka deklaruar se qeveria e Kosovës me veprimet e saj, të cilat po e dërgojnë atë deri në përplasje me Shban, po e bëjnë qeverinë e Beogradit të duket si pale dëmtuar. Nuk e kuptoj pse qeveria e Kosovës po përplaset me Shtetet e Bashkuara. Albin Kurti ka arritur disi ta bëjë qeverinë serbe në Beograd të duket si viktimë, si pale dëmtuar. Nuk e ka menduar që kjo do të ishte e mundur, por ja që Kurti e ka bërë. Kjo do të thotë se Shtetet e Bashkuara po shpërfillen. Po mos harroni se përplasja me miqtë e Kosovës nuk është në interesin e askujt, ka deklaruar Daniel Fried për Radio Europa e Lirë. Në fakt, detyra e perëndimit tha ai është të ndihmojë qeverinë serbe të kuptojë se ka nevojë të rikalibrojë qasjen e vet. Mirpo edhe kjo gjë po vështirësohet, teksa të gjithë janë të zemëruar me qeverinë e Kosovës. Kjo është e dhimbshme, sepse ne kemi patur një marrëveshje me Kosovën kur kemi punuar për pavarësinë, kur kosovarët kanë dhënë besën se do të jetojnë në përputhje me vlerat e Europës dhe Shteteve të Bashkuara që na kanë shpëtuar. Kjo gjë nuk po ndodh, deklaroi Fried. Ai ka përshkruar veprimet e qeverisë Kosovës si enigmatike dhe u shpreh se Kosova nuk duhet luajë një lojë të ngjashme si Serbia. Serbia dëshiron të mbajë një këmbë në Europë, një këmbë në Rusi, me pak lëvizje drejt Kinës. Kjo është lojë e njohur. Më duket ide e keqe që Kosova të luajë lojë të ngjashme me Serbinë. Ajo duhet punojë me Bashkimin Evropian për të forcuar pozicionin e vet, theksoi Fried. Dialogu tha ai mund të ketë vështirësi. Mirpo nëse problemi sipas Kosovës qëndron te mosgatishmëria e Serbisë për të pranuar që Kosovën e ka të humbur, atëherë Kosova duhet bëjë gjithçka për ta bërë të qartë se ardhmja e saj është në Bashkimin Evropian.